Në Shqipëri numërohen mbi 70.000 persona që të paktën një herë në jetë kanë përdorur lëndë narkotike edhe 8 deri në 10.000 përdorues të rregullt të drogave. Nëse flasim për rriun, ne kemi pas raste edhe 13-14 vjeçar. Kanabisi mund zbresit ose vërtet ka zbritur edhe deri në klasë 8 përdorues edhe shpërndarës. Muajve të fundit janë konstatuar në 3 lloje të reja drogash sintetike, ekstazi, gelatinoze dhe tollumbace, që sipas Genci Muçollaj, drejtuese një qendre trajtimi të përdoruesve, thotë se mungojnë strukturat për identifikimin e tyre. Ka qenë një komitet ndërministror për drogat, që nuk funksionon më. Çdo muaj përgjigjësohet listën e drogave dhe të shohë se çfarë duhet bërë po një strategji afatgjatë. Nuk kemi një qendër shtetërore multifunksionale që të merret me përdoruesit e drogës. Këtë punë po bën privatet ose OJF të ndryshme. Trajtimi i rasteve të evidentuara dhe që kanë kërkuar ndihmë kërkon mbështetje më të madhe nga shteti. Ne jemi duke ngulmuar tek ato fonde që kapen nga sekuestrimi i parave të pista dhe trafikimi që një pjesë e madhe është dhe drogës. Sikur vetëm 1% e vogël të tyre parave të vinë tek ne mbulojmë sepse ky program është shumë kosto efektiv. Nëse investon 1 lek, atëherë i bie fitosh nga 12 deri në 15 lek. Sistemi shëndetësor ofron mundësi minimaliste sa i përket rehabilitimit të konsumatorëve të lëndëve narkotike.